A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit. Allahun e falenderojmë, prej tij falje, ndihmë, udhëzim dhe shpëtim kërkojmë. Salavat dhe selam qofshin për edukatorin e njerëzimit, mëshirën për mbar botrat. Selam qofshin për familjen e tij të pastër, shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata që e ndjekin dhe do ta ndjekin rrugën e pejgamberit sallallahu taala alaihi wasallam deri në ditën e Kiametit. Të nderuar ju teleshikues të TV Muftinis dhe ndëgjues të Radio Vatit. Jeni në valët 88.4 të Radio Vatit në emisionin fetar Këshilla e Xumas, që emetohet çdo të premte para namazit të Xumas. Unë, udhëheqësi i emisionit Irfan Sulejmani, referent në Muftinin e Shkupit, ju përshëndes të gjithëve me përshëndetjen e ngrohtë islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatit e Allahut qofshin mbi të gjithë ju. Mysafir të sotëm kemi hoxhën e nderuar Berat Efendi Sadiku, imam në xhamin në Xhat Shahin të Lagjës Vizbek. Hoxhë i nderuar, mirë se erdhët në emisionin tonë të radhës Këshilla e Xumas. Faleminderit, mirë se ju gjeta dhona. Fillimisht Allahun e falenderojmë. Salavatet, selamet më të përzemërta ja dërgojmë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Shpresojmë që neve të mbetemi të udhëzuar në rrugën e tij, të jetojmë si besimtar dhe deri në momentin në çastet e fundit të kësaj jetës, inshallah, kur të dalim nga kjo botë, të dalim me iman. Dita e Xumë padyshim që është një ditë e bekuar, një ditë e veçantë për neve besimtarëve, ku rahmeti, mirësia dhe begatita e Allahut zbresen në këtë ditë dhe ne e vërejmë e përjetojmë në zemrat tona, në jetën tonë, këtë mirësi dhe këtë begati të Zotit. Hoxhë nderuar, tema e sotme që do të elaborojmë së bashku këtu me ju është pastërtia e zemrës. A ndikojnë veprat tona në zemër? Si për fillim, çka do të flisni në lidhje me këtë? Padyshim. Fillimisht njeriu ka qasje për mi kuptu gjërat me aftësinë dhe me mendjen të cilën Allahu na ka pasuruar neve, dhe çdo vepër të cilët ne mundohemi me qasjen tonë njerëzore të japim një përgjigje dhe një kuptim atyre, janë disa që janë të jashtme dhe disa janë të brendshme. Ne sot do të ndalim më shumë në këtë pjesën tonë të brendshme të zemrës, që ka të boje shumë një vlerë dhe një rëndësi të veçantë, ku njeriu e pasuron vetveten e tij, ku njeriu e ndrejt vetveten e tij, e në veçanti zemrën e tij e ka të mirë dhe të butë, padyshim që ai do të jetë edhe më i drejtë në çështjet të cilat kanë të bëjnë me jashtë. Këtu duhet të përmendet fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku dërguari Allahut kur e përshkruan zemrën, thotë është një copë mishi në trupin e njeriu, kur ajo është e shëndosh, i tërë trupi është i shëndosh, kur ajo smurret, edhe i tërë trupi do të jetë i smur, dhe si pasoj e mos pastërtisë të cilën mund ta ketë një zemër. Edhe në jetën tonë të përditshme, kur neve e marrim ndonjë lëndim, kur neve marrim ndonjë goditje dhe vazhdojnë pasojat e atyre lëndimeve duke i ndjerë ne. Mirë po, në zemrën tonë dhe në brendin tonë, kur i marrim disa goditje, edhe pse nuk janë kaq të shpejt në reagimit e tyre, në esencë ata lanë ndikim shumë. Dhe për këtë arsye ne duhet të mundohemi me pas një zemër të mirë, se në momentin që njeriu zhytet në mëkate, zhytet në gabime të shumta, atëherë ai me automatizëm do të jetë një njeri i cili zemra e tij do të jetë e fortë dhe do të jetë e ngurtë. Njëkohësisht këto ja vlen ta kujtojmë edhe një hadith tjetër ku Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thotë, njeriu kur e bën një mëkat, në zemrën e tij i paraqitet një pikë zezë. Nëse ai pendohet, Allahu ja shlyn dhe ja largon atë. Mirë po, nëse ai në vazhdimsi vazhdon me bëu punë të këqija, vazhdon me mëkatu dhe nuk e përmirëson vetveten e atij, atëherë është rreziku që ajo zemra të kaplohet me ato pikat e zeza dhe mos të jetë e gatshme për me marrë këshilla dhe për me marrë mësime në jetën e tij. Hoxhë nderuar, ndjekja e pasioneve dhe dëshirave a shkakton diçka në zemër? Padyshim që
ndjekja e pasioneve është prej gjërave të cilët zemrën tonë, zemrën e një besimtarit, i shkakton shumë dhimbje, i shkakton shumë probleme dhe pikërisht për këtë arsye neve duhet të jemi të kujdesshëm dhe këto do e kujtojmë ajetin famëlar ku Allahu i Madhërisht thot: A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, afara'ayta man ittakhadha ilahahu hawa wa adalla Allah. E ka par atë që e ka bërë dëshirën dhe pasionin e vet Zot. Këtu pikërisht është ai rreziku kur ne dëshirat dhe pasionet tona i ndjekim dhe asesi nuk i kundërshtojmë ato, edhe në momentin kur ato neve në udhëzojnë në të keqe, e si pasojë e kësaj Allahu thot: wa adalla Allahu. Atëherë Allahu atë e ka shmangur nga e vërtetë. Nuk ja bën të mundur që ai t'i kuptojë realitetin e gjërave, t'i kuptojë të vërtetat, dhe si rjedhoi e kësaj: wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Atëherë Allahu ja ka vullosur veshin dhe zemrën dhe i ka vënë perde mbi syt. Pikërisht kjo është ai rreziku i madh kur ne jemi prej atyre të cilët i ndjekim pasionet dhe dëshirat të cilat ato neve na drejtojnë nga e keqja dhe më pas Allahu i mbyll dhe nuk i bën të mundur që ai t'i qaset gjërave me një mendje të shëndosh. Po nga ana tjetër këtu mundemi ta kujtojmë edhe hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku i ka këshilluar sahabët, po gjithashtu edhe neve këshillojmë vetveten tonë at-taqwa ha huna. Kur ka fol për devotshmërinë, kur ka fol Muhamedi sallallahu alaihi wasallam për takvallokun, e ka drejtuar gishtin e tij drejt gjoksit dhe drejt zemrës. Edhe ne pikërisht, nëse duhem që të jemi besimtar të mirë, të pastër, të sinqert, atëherë duhet të kemi një qasje të mirë, të saktë në zemrën tonë, me e pastru nga çdo e keqe dhe me pasuru me punë të mira. Është edhe hadithi tjetër ku i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thot: Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum. Pra, Allahu nuk e këshir pamjen e juve të jashtme, nuk e këshir fizionomin, nga sa ai është ai i cili e ka kriju. Bel yanzur ila kulubikum wa amalikum. Mirë po Allahu e këshir dhe e vlerëson zemrën dhe veprat e juve që ne i bëjmë. Për këtë arsye ne do të mundohemi në vazhdimsi që ta pastrojmë zemrën tonë, gjithashtu me punë të mira dhe të hajrit të pasurojmë veprat tona e më pas të jemi besimtar të mirë dhe të devotshëm. Allah qoftë razi o xheneror. O xheneror, cilat janë llojet e zemrës? Tash këtu kemi të bëjmë në lidhje jo me si forma e zemrës, por si shpirt, llojet e zemrës, sipas Imam Gazaliut. Po, shumë dietarë në fakt kanë folur për zemrën, kanë dhënë shpjegime të ndryshme dhe secila prej atyre ka një vlerë të veçantë. Mirë, po ne do të mundohemi në këndin e Imam Gazaliut të japim kuptim kësaj zemrës dhe formave të saj. Ajo e cila duhet me kujtu, në esencë zemra është realiteti i brendshëm i njeriut. Pra, të gjitha burimet e veprave të cilat neve i bëjmë, ajo e ka një dritë dhe e ka një orientim në zemrën tonë. Dhe këtu ndahet zemra në disa pjesë, sipas Imam Gazaliut. Një është zemra e shëndosh, el qalb es salim. Kjo zemra e shëndosh bëhet fjalë në momentin kur njeriu është me bindje të plot në besim ndaj Allahut. Dhe gjithashtu është në dhikr, në përmendje, në përkujtim të vazhdueshëm, me dhikre, me përmendje të ndryshme, dhe atëherë kjo do të mbetet një zemër e shëndosh, e cila e fal, e cila i nënshtrohet Allahut dhe do të jetë një zemër e mirë. Ndërsa një lloj tjetër i zemrës, që kjo është qalbun merid, një zemër e cila është e sëmur. Në esencë, ne kur të flasim për këtë llojin të kësaj zemrës, është edhe pak njerëzore, nga se njeriu për nga natyra e tij nëherë është i mirë dhe i drejtë, po nëherë ndodh që të lajthitet dhe të largohet në gabime. Ndonjëherë është në dritë dhe ndonjëherë është në terr. Mirë, po ajo e cila neve në ndihmon që të jemi
prej besimtarëve të mirë është që ne dohet me tentu në vazhdimsi me e shëru këtë sëmundje. Cila është kjo? Kjo është ajo kur ne e dojmë të mirëm, por ndonjëherë edhe ndjekim të keqen. Njeriu është prej atyre të cilën e don të mirën, mirë po ndodh që ta ndjekë të keqen. E pranon këshillën, por shpejt largohet dhe gjithashtu e beson të vërtetën, por e ndjek epshin. Për këtë arsye ne mundemi ta quajmë këtë një zemër të sëmur, nga sa ai herë drejtohet ka e mira, mirë po herë epshi e merr dhe e ngren nga e keqja. Dhe kjo mund të shërohet në esencë. Ajo që është më e rrezikshme është zemra e vdekur. Kur ndodh? Kjo ndodh kur njeriu vazhdon ajo e cilën e përmendëm në fillim, vazhdon me bë mëkate të shumta dhe zemra e tij shndrohet një zemër e ngurtë, një zemër e fortë e cila asesi nuk pranon këshill. Dhe ai njeri edhe për mëkatet të cilët i bën, edhe për gjunohet të cilët i bën, nuk është në gjendje me u vetëdijsu, me përmirësu vetveten e tij, mirë po vazhdon me mëkate të shumta dhe kjo nuk ja mundson që ai të krijon vetdijen që është një zemër e vdekur dhe nuk tenton me shëru atë. E lutim Allahun që ne ta mbrojmë, ta ruajmë vetveten tonë nga kjo zemër, nga ky lloj i zemrës e cila quhet zemër e vdekur, se kjo më pas në botën tjetër ka pasoja të shumta, e padyshim që ajo pasojë më e frikshme, më e trishtueshme për besimtarin është dënimi me zjarmin e xhehenemit. Allahu na ruaj inshallah. O xhenderuar, pasi që jemi në minutët e fundit të emisionit, cili është mesazhi juaj për teleshikuesit e TV Muftinisë dhe ndëgjuesit e Radio Vatit? Fillimisht i falenderojmë për durimin, për ndëgjimin që e kanë bërë deri më tani dhe ne si besimtar e kemi për detyrë që ta përmirësojmë vetveten tonë, pasi që ne ta përmirësojmë vetveten tonë, të mundohemi edhe në shoqëri të reflektojmë me punë të mirë, me punë të hajrit dhe burimi i gjithë këtyre të mirave do të jetë në momentin kur ne pastrohemi me vetveten tonë, pastrohemi me zemrën tonë, edhe atëherë jemi të dobishëm për shoqërinë, për familjen dhe për gjithë rrethin. Zoti ju shpërbleft për ftesën edhe një herë. O xhenderor, Allah ju shpërbleft edhe një herë për elaborimin e temës dhe shpresojmë që këshillat e juaja kanë qenë të dobishme për teleshikuesit e TV Muftinisë dhe ndëgjuesit e Radio Vatit. Inshallah, faleminderit. Të nderuar ju teleshikues të TV Muftinisë dhe ndëgjues të Radio Vatit, këtu është fundi i këtij emisioni ku mysafir kishim hoxhën e nderuar Berat Efendi Sadiku. Deri në emisionin e radhës, minbeqet Allahu të na pranon gjitha lutjet dhe ibadetet e kësaj dite madhështore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.